jemi dos dhe ky është babi Der. Deri Pepa. Çështjet. Pepa dhe familja e saj po ndjekin programin e preferuar televiziv, Detektivi Patate. Unë jam detektivi Patate, detektivi më i famshëm në botë. Ju lutem, më ndihmoni zoti detektiv, nuk e gjej gjikundi lulen time. Lulen tënde e ke në majtë të kokës, vajzë. Faleminderit zoti detektiv. Kjo ishte e lehtë. Edhe unë mund ta bëj. Jam i sigurt që mundesh, Pepa. Babi, kur të rritem, dua të bëhem një detektiv i famshëm. Edhe Gjorgji do që të bëhet detektiv. Nëse doni të bëheni detektiv, secilit nga ju i duhet nga një kapele. Detektivët mbajnë gjithmonë kapele. Tani dukeni si dy detektiv të vërtet. Tani na duhet një nga ato gjërat e lezetshme që bën çdo gjë të duket e madhe. Një lupë zmadhuese? Më duket se kemi një në sirtarin e kuzhinës. Ja ku është, një lupë e vërtet që zmadhon. Wow! E si punon kjo? E mban përpara gjërave dhe ato duken më të mëdha. Lupa e bën peshkun e vogël që të duket i madh. A mund ta provoj unë tani? Wow! Lupa bën që syri i Gjorgjit të duket shumë i madh. Tani ajo që ju duhet ju detektivëve është të zgjidhni një çështje. Papi, çfarë është një çështje? Një çështje është enigmë që duhet ta zbuloj detektivi, si për shembull të gjej gjëra të humbura. E di unë, ne mund të gjejmë lodrën dinosaur të Gjorgjit. Ai humbet gjithmonë. Dinosaur. Zoti dinosaur nuk ka humbur. Po syzet e tua, papi. Edhe ti humbet gjithmonë ato. Jo sot. Unë i kam vënë syze. Nuk është e drejtë. Nuk na ka humbur asgjë. Do të donit ju të krijoja unë një çështje? Po, të lutem. Baba Deri do të krijojë një çështje. Tani, çfarë kam mbi tavolinë? Peshku i vogël, Teddy, një kloun në kuti dhe zoti dinosaur. E drejt. Shikoni me shumë vëmendje dhe mundohuni t'i mbani mend të gjitha. Peshku i vogël, Teddy, një kloun në kuti dhe zoti dinosaur. A i mbani mend? Dakor. Tani dilni jashtë një minutë, ju lutem. Do t'ju thras kur t'i jem gati. Më duket se babi po ngjitet lart. Dhe tani po zbret përsëri poshtë. Në rregull. Tani mund të hyni brenda. Mungon diçka në tavolinë. E dini çfarë? Zoti dinosaur është këtu, peshku i vogël, klouni në kuti. Atëherë kush mungon? Teddy! E drejt. Teddy nuk është. Ju lumë të dyve, Pepa dhe George. Ishte shumë e thjeshtë për ne. Ne jemi detektiv të famshëm. Po kjo është vetëm gjysma e zgjidhjes. Ku ka shkuar Teddy? Nuk e di. Po këto gjërat e vogla në dysheme çfarë janë? Ato janë thërrime keku. Lupa bëri që thërrimet e kekut shihen me lehtësi. Mos ndoshta Teddy ka ngrënë kek? Dhe thërrimet të qojnë këtej. Teddy do ketë ngrënë shumë kek. Thërrimet të çojnë në dhomën e gjumit Pepës. Thërrimet mbaruan. Si do ta gjejmë Teddyn? Më bëni ndonjë pyetje, por unë do të përgjigjem vetëm me po ose jo. Dakor. A është në këtë dhomë Teddy? Po. Teddy është në lodër e Gjorgjit? Jo. Mos ndodhet Teddy diku lart? Po. Teddy është në shtratin tim. Ura! E çështja u zgjidh. Do akoma të bëhesh detektiv kur të rritesh, Pepa? Të bëhesh detektiv është shumë e vështirë. Herën tjetër, çështjet tua ti krijoj unë, siç bëre edhe ti, babi.